Дали вие го поддржувате ставот на председателот на собранието Тала Џафери, кажан синоќа во гостувањето во емисијата Вин-Вин на Телма, дека откако ќе заврши вонредната состојба, дека треба ДИК да продолжи со реализирањето на уредбата донесена од владата, со која што изборните активности беа замрзнати, а уредбата предвидува дека во моментот кога ќе заврши вонредната состојба, тие изборни активности треба да се одмрзнати и да продолжат од таму каде што застанале. Дали е тоа партиски став? Што, пријатари парламентит на рато парашт процедуралист, ќе он дикмо не кам влесува се ни процедуралист, ја законишто респектуваам та дрејтим. Дометан, не си парти политике, но ќе ми ата ќе узум пријатари на парламентит си бе прој, по паркундрази, утхиќе ми га вија лиѓоре то цилен ај ендијек на процедурате ти, për ashtu e se mendojmë që është ligjim bitë gjitha partit politike, po gjithse si që në qoftë se linja kushtetuse dhe procedurale është kjo, konsiderojmë se do në diqen, do me thënë, ato rrug ligjore të cilat dalin si obligim nga ligjet dhe nga kushtetuta. Po edhe njëherë dëshiroj të nënvizoj që bitë gjitha këto është edhe këj momenti i vlerësimit nga ana e institucioneve kompetente, shëndetësore, përsa i përket mundësis të vazhdimit të shumë proceseve që janë procese tani të ngecura për një arsye shumë të thjeshtë, përshkak se normal organizata botërore e shëndetësis, shpalli pandemin dhe rezultatet edhe të vënat botërore tregojnë se në fakt ishte një pandemi jashtëzakonisht e rrezikshme, cila në fakt nuk ka përfunduar, po do të gjinden rrugët e bashkjetimit me të dhe është një fat i madh, po edhe një rezultat i disiplinës së përgjithshme të të gjithë neve që arritëm të zbusim kurbën e rritjes dhe në situatë që organet tona shëndetësore dhe institucionet tona shëndetësore të mund të përballen me smundjen.